Modelja e njohur me origjinë shqiptare Emina Çunmulaj ka nisur pushimet verore me familjarët dhe të afërmit e saj. Këtë vit, modelja ka udhëtuar drejt Malit të Zi ku ka vizituar me jaht privat vendet bregdetare. Këtë të premte, Emina ka mbërritur në Ulqin, por ka zbuluar se aty nuk ka mundur të ankorojë jahtin e madh me të cilin po udhëtonte në të gjithë vijën bregdetare. Në një postim në Insta Story, Emina ka zbuluar se në Ulqin, i cili është një vend me një numër të madh shqiptarësh, nuk lejohet të ankorojnë jahte të mëdhenj. Ndërsa në vendet e tjera të Malit të Zi, ky rregull nuk vlen. Teksa shprehet revoltuar, ajo thekson se ky është një diskriminim për Ulqinin, i cili do të mund të zhvillohej shumë më shumë duke shfrytzuar maksimalisht vijën e tij bregdetare. A është ky një ligj apo agjencitë e jahteve kanë futur në listë zezë Ulqinin? Do arrin në krye të kësaj çështje, sepse nuk është e drejtë dhe nuk është korrekte. Pse nuk mund ta ankoroj jahtin tim në Ulqin? Shkruan Emina. Modelja shprehet se nëse kjo gjë ndalohet, të gjithë turistët do të shkojnë në bregdetin verior, duke ulur kështu ekonominë e Ulqinit.